se cili përfaqësues shteti do të ketë kohën e vetë për fjallim. Kur i vjen rada Krye Ministri të Shqipërisë e Dirama, kuj u abën me dije pjesmarzve tjerë të sesionit të kshilit të Evropës, se ka për të thënë diçka të jash zakonshme dhe atë jo për vendin e ti. Because... Kërkoj ndjes, sepse më duhet të bëj një rëfem jo fort të këndshëm. Kështu në samitin ku top tema është Ukrajina dhe lufta e saj me rusim pushtuese, shefi qeveris Shqiptare e bërë një krasin vetë disues për të gjithë mekanizmat e kshilit me Selinë në Strasburg. Si shqiptar është e pamundur ta shmang heqjen e paraleles mes Ukrainës dhe presidentit Zelenski dhe Kosovës e presidentit Thaçi. Në këtë samit nuk rrit dot pakujtuar se padrejtia kundrej luftës lirimtare të Kosovës dhe liderit të saj Hashim Thaçit nisi në Këshillin e Evropës në ndikimin dashakesh të ishantarit të këtij Këshilli Federatës Ruse. E është pikrish Moska që si pas Ramës punoj shumë që të kryot specialja në hagë e cila po gjyka një shpresidentin Kosovar. Kosovës president or as someone named Joe Biden Presidenti i Kosovës, të cilit që dikush që quhet Joe Biden, ju referua George Washingtoni i Kosovës, gjykohet nga një gjykatë speciale, e themeluar dhe financuar nga bota demokratike, por i bazuar në një raport të vitit 2011 të Këshillit të Evropës, i cili në mënyrë gjallëzore u sponsorizua nga përfaqësuesit e Partisë së Vladimir Putinit në Asamblenë e Këshillit të Evropës. Rama soli në mendje momentin e para më shumë se një dekade kur Asamblea Parlamentare e Kshilit votaj raportin e senatorit nga Zvicra Dik Marti për pretendimet në bitë trafikim të organeve njërzore që ishte si piknisje për themelimin e specialis. Ta shëfton ki jenë të tërhesh dokumentin që e quan të turpshëm, dërsa u shfaqë sërish i drejt për drejt me liderët nga 46 vendet të antare që umblodhen në Islandë. Brutal... Ndjes për këtë qelje brutalisht jo konvencionale, që juve mund të ju duke cikur të thehet në copa, pianoja nga e cila shkëllqyëshë më nga mikprici në kënga Ave Maria. Kërë Ministri Shqipëriz dhe Averejtje shumë rusa akoma punoj në këshil, anë i se Rusia u përjashtua e cila ishte antarja 47. Ndërka që falenderej shtetin Mikpritës që e theu status quo e nisi procedurën e pranimit të Kosovës në këtë organizatë ndërmë të rëndësishmet në botë. Kosova në këtë këtë këtë